Shqiptarët po blejnë më shumë lodra për fëmijët në këtë fund viti. Sipas të dhënave zyrtare të drejtorisë përgjithshme të doganave, tregu i lodrave është një prej më dinamikëve muajve fundit të vitit. Rezulton se në nëntor, importi i lodrave ka arritur shifrën 1.6 miliard lek, 12.4% më shumë se një vit më parë. 2016 rezulton dhe viti me importin më të lartë të 5 viteve të fundit, me përjashtim të vitit 2014, kur u importua një vlerë totale prej 1.7 miliard lekësh. Bashkë me lodrat, është tregu i veshjeve ai që ka shënuar rritjen më dinamike këtë fund vit. Importi i veshjeve të thurura është rritur me më shumë se 20% këtë nëntor, duke arritur në 13.6 miliard lek nga 11.3 miliard lek që ishin vitin e shkuar. Të njëjtin trend ka shënuar edhe importi i veshjeve të endura. Në total, deri në nëntor janë importuar 13.9 miliard lek veshje të endura, me një rritje prej 13% krahasuar me nëntorin e shkuar ku vlera e tyre arrinte 12.2 miliard lek.